Dorë, jeni rikthyer, jemi live këtu në ABC News dhe ABC Radio 105 FM. Kjo është Sofia. A e stendja ime Sofi që vishë me Zeza, ish balerin, ish asistent juridike. Ndërko, personajë atje quhet DJ Red. Dhe ju mund ta gjeni në faqen e tij në Instagram për qefin tuaj, për të mbyllur eventin e jetës tuaj me muzikën e DJ Red. Ka për në Instagram, ja ku është, prenotohen i tani, ndyshe të jetë vonë. Jam në studio me Derkusi Rosho, Alessio Animatori. Alessio Animatori, jo, kjo ishte Rushdiu. Kjo është Rushdi Metali, zonë e të tri, është rikëtyje pas ka që kohë Rushdiu në emision, jo për fajt ti, asë fajn tim, ka qenë jashtë Shqipërisë. Publiku, mbrapa kulisit të Rushdiut, ndërko, publiku mbrapa kulisit të Mr. Elvis, sonte për klipin e ti më të ri, Stop. E, një tekst dedikuar industrisë muzikore, sidomos të hip-hopit, ku normalisht fjalët jargonit rrugor, kundër jargonit rrugor, pra fjalët minus 16, është një mesazh anti këtyre kësaj lloj industrie me këtë lloj tekste, zonë do të shohim pas pa klipin. Por ndërkohë ftoj në studio pa humbur kohë dhe dy miqtë e emisionit, ata vinë sonte promovuar maratonën e tyre më të fundit në një fshat të Dropullit, mos gaboj. Ftoj në studio Sotir Qiriaqin dhe Leonard Pe. Ndërkohë që Sotiri dhe Leonardi zënë vëndet e tyre, zënë e do t'inë para se flasim maratonën, le të marim direkt tani në linjë direkte, faleminderit Sotiri, faleminderit Leonard. Respekte. Një zonjë që jeton në Zvicër prej, nuk e di sa kohësh, 30 vjetësh, është një zonjë në fakt nga Kosova, një shqiptar nga Kosova, më duket nga qyteti Pejës, apo jo? Ja, do t'a kemi për pak, okay? A nuk e kemi tani? Jo, tani t'ire kjo, se s'mle mruat, po do t'a kemi tani. I matire, dio. Mi dhe kohë, sa më shpejt lutem. Dhe ndërkohë që Letio po lidhet me zonjën Prena, Prena që vëtë zonja, letë kujtëm Rushdi që kjo zonjë është ruar nga ty, tani, javët e fundit, me një kancer në mëlqi, 1 kg e 100 gram. Një histori e pa pare pa të gjuar, një nga gjerat e ralla që të ndodhë në karierën tënde Rushdi si mjek. Rasi vetëm. Një rasi vetëm, duhet thënë, 1 kg e 100 gram kancer në mëlqi Rushdi, dhe Ledio plas ka shenë në ekran. Para se të ndërkohë që pa presim Prena në linjë, në Skype, të marrin vesh nga goja e saj se çka ndodhur, më thuaj Rushdi, ç'ishte kjo histori? Kjo punon vetë në spital, vesh është mjekësinë zvicerane, në mjekësi private. A? Dhe ishte me kancer mëlqi. Po ç'punon në spital Prena? Është asistente vetë aty me mjekët. A, asistente, dakord. Dhe mbasi isha rrit shumë mëlqia, kupton? 1 kg 100 gram, ato i bën një operacion. Po? Mbas 3-4 muajsh i ushtuan dhe 7 i fillon 7 cistë të tjera, 7 gjendra kanceri prapë mëlqi. Dhe ata i futën kimioterapi, në kimioterapi në 4, ajo të lejtasi e monagjika undët. Dhe ata i futën paliativ, veshi, repar paliativ të rëgjën që veshi... Paliativ, po. E vdekun, veshi, i vudim qetsu, sa këmëton i vun një person që t'i pastori shpin, i gru tjetër të lajë, fel që i thanë ti t'ashe e numër sigurimi, i tha vetë mjeku, ti t'ashe e numër sigurimi, i tha. Njifshin mu, u lidhë dhe mu, fillum direkt pun, mas 20 ditësh, i bërë një shrinë papam. Pashi, kur i bërë i para një 10 ditës që ka bërë një kontrol, dhe shi me profesor më dhe në botë, që janë Zvicër ata, dhe thot vetë ajo, njërë nga ta, kur i bërë kontrolin, tha, e ulli bluzën e bardaj. Pra atë zotë, më tha, jo, dhe thot vetë ajo. I tha, këtë qak e i tha, qa ka përru shdiu me ty, ti mërqin e kërë mërë i se mujë, thate shi. Qa ka përru shdiu, shdiu për thonë, qëmër e më dimë. Si, shduk, shduk komplet. Komplet, shduk dhe shi, ka shdo gjonër, me kam parametra në bitë normal. Masa kanceroze, ishte... A shi mërqia rritë prapë, mërqia rritë, të nash, pre mërqia rritë, a shi ka shumë në formë normal, e ka qenë. Po operacionin ku e bëri? Ka unë zivisër operacionin për shumë kohë, shë, pare i viti. Po pra, dhe... Masi bërë operacionin, bëri 4 kimio, i plasi prapë, 7 gjëndra tjera kanceri si për. Edhe s'kemi që të bëjnë, thate, futon kimio, i plasi gjako unda. Po?
E, nam të futur e partë me qështu së vdesje. I vun një gru që ti pastoj shpi një gru të lajta, pastoj trupi kësajt, se ashtu janë janë të ande. Dersa, lese vedi, tha, lene këta njësën kërështio. Kërët ke mungjo, së më besoj fare, tha, që shky, tha, ku e bluzën e bardh, ku e klinikën, këptove? E ikën, i thashën futur në vrapit. Lene, vure prap numre celularit, reagon WhatsApp, ose WhatsApp në numre celularit, se na duhet pa tjetër, po po. Morën telefon. Çose mundesh, please. Bash me atë. Okej, dakor. Morën telefon vllai vet, futu shpejt aty, ti ke i takohet as klinike, ke sa dush në Zvicër tha. Ai të marrën punë tha. Erdhën aty më së dakord. Erdhën në Shqipëri gruaja. Po erdhën këtu. Tu. Pasi ne tash erdhi von, pasi u shëru, erdhi treja ne këtu bash me punën vet. Afër me, afër tekut aty ku. Na? Ku e thon aty? Ku ke dishpin po? Ne treva, ti më shin ne don bash bëm sa terapi të veçantë, veshi? Edhe e çum tash ishte të bëhet kontrollin e fundit fare në Zvicër. Dhe ti sigurisht që edhe sonte nuk do na thuash se si e shërove, si e hoqe atë kancer. Po të thot vetë ajo, ç'a di ajo, ç'a tregoj unë. Unë kam bërë pakt me UFO, nuk mund t'rregoj dot. Ke vrasin. Pakt me UFO. Nuk do të lasë pikën magjike, nuk mund t'rregojnë. Gjithmonë pse vazhdon me pikat magjike edhe kishë. Me pika, pyetë, pyetë. Po vetëm pika drushti, nuk bësi. Jo, vetëm jo, vetëm pika, është një arsenal, është një arsenal. Kanceri doli, doli. Kanceri është i gradaceli, nuk është i shtëpi. Do shumë. Prena mi broma. Mirëmbrëma. Sa burr kemi dalë ushdiu më lart, unë më poshtë, prena më poshtë sa burr. Ore Sotir, dëgjoj më. Po ç'është kjo zhum që bën këtu më Sotir? Mund të më thuash më. Mor Sotir, po pse ti nxjerrësh të gjitha medalet më Sotir? Jam përveç për Covid. Po jam. Po si të mirë më Sotir. Unë proces do mote për këtë medalje. Ka ardhur medalje edhe që ka fituar më Ledi Aman mos është i madh më. Prena mi broma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Përshëndetje të gjithëve në studio. Po, prena. Përshëndetje doktor Rushdiu. Sapo na filloi Rushdiu historinë tënde, tani nga ty sigurisht. Më farë që se më lejon, drejtojë me ti, me ty, edhe pse s'njifemi bashkë, po tani, me që ti e mike e Rushdiut, tash më jeni miqë, apo jo, se aji të shpëtoj jetën një farë mënyre, jo një farë mënyre, po të shpëtoj të mamë. Rena, është e vërtet. Më thuaj të lutem, ç'është kjo histori, më thuaj ti nga anajote si paciente tani, se Rushdiu fillon të në thoshtë të diçka. Është një histori shumë e dhimshme, tekune. Kanceri më shlemruar që moti, po për fatimin të keq, është zbuluar në vitin, në fund vitit 2021, në shkurt, më 24 shkurt, i 22-në jam operu. Po? Operacioni ka qenë shumë i suksesshëm, 6 muaj kam jetu një jetë me aegzume, çdo gjë është në rregull. Në 8 orë, fund 8 orët, më është lajmëruar për sëri. Pastaj isha tek mjekët, biseduan për gjithë situatën, si çdo paciente me karcinom, edhe të vërtet ishte shumë e dhimbshme, se më tregun se prapë është fillu të zhvillohet. Ishin këto tomografi që i bëjmë ne këtu, PET-CT që i thojmë, u vrejtë që ishin 7 tumore, ishte gjithë melqia, difuze, ishte gjithë e përfshime me ato tumore. Po? Pasë bisedun me atë bisedin e rëndon që e bëjmë me onkolog, më propozuan të bëjnë hemoterapi si që kërë si që egziston në protokolli i mjekësies evropiane shdo kun. Fillova me hemoterapi, bana herën e parë, me besime që du të marrë, jo vetëm hemoterapin, po edhe imunoterapin. Ajo filloj ashtu të si të neglizhohet si mas sigurimeve, jo, për një moment dëgjova një fjalë që më dhimbte aq shumë kur më thot personeli mjekësor, onkologu, ju për sigurimin jeni vetëm një numër. Da. Ne njerëzit tonë që besojmë në një zot, ne tek zoti nuk jemi numër, ne jemi një të zotit, gjithë jemi të barabartë. Ashtu tha, tani e një numër, tha. Ai që ne na dhuroi një herë jetën, ai na ka dhuruar për ta jetuar, si duhet. Edhe ashtu fillova unë ato seancat e hemoterapisë. Po? Parën, dytën, tretën, pas katër fillova me hemoragjie, ligje trupit e një gjendje që askuj nuk do t'ja dëshiroja. Po sigurisht. Edhe? Edhe. Ishin koha fund vitit, ishin krishtlindje, ishte vit i ri, nuk doja askënin ta shqetësoja me situatën time që kisha. Për një moment më shdufte pasaj të bisedoj me familjarët. Edhe disi ashtu vlazërit e mi që ishin e njifshin doktor Rushdiun edhe për para, më propozun, po moj motër, po pse s'po ndanë të njënë, drejtohet e doktor Rushdiu, nëse dikush do të banë mërkulli, a i do të bënë. Nga dashuria familjes, nga dashuria vlazërve, nga dashuria gjithë rrethit tim,
bën edhe unë atë hap ashtu, edhe për një moment kontaktu me doktor Rushdiu, mrim në Tiranë. Shqiqimi parë ishte unë isha, po isha e përgatitur për paliativ. Paliativ, po tëse kuptojnë, është fundi. Nuk kam është terminal. Fundi, paliativa tek ne është fundi, është përgatitja ta shkruash një testament, një fjalë të fundit. Qartë. Edhe doktor Rushdiu për një moment më tha, do t'ju ndihmoj, i falenderohem shumë nga shpirti, më ka dhuruar dhe një jetë, nuk është për të mohuar, nuk njoftu në një mjek në botë që është në gjendje me një paciente, dy herë, tri herë në ditë kontaktoj me telefon. Një sekund tani, mos e kalo këtë moment, sepse unë këtu jam kuriozo, prena, erdhe në Shtiran, takove doktorin, apo jo Rushdiu? Po? Bukur, mund të na thuash të lutem pa nxjerr sekretin, sigurisht, po aq sa mundesh ti. Çfarë medikamenti të dha Rushdiu, pra çfarë të tha, çfarë duhet të bësh? Është e pasioni që e ka doktor Rushdiu. Që? Që e bën aq me dëshirë. Ajo dashuria për punën e vet që e ka. Ato terapitë tina, magjika, ato gjinbiseda që i ke gjatë tina, nuk ka një onkolog në botë që të thotë 100% do të shëndërroj. Doktor Rushdiu thot me plot fuqinë e shpirtit thot. Po unë jam ai që ndihmoj, po jo vetëm atë madha, po doktor Rushdiu thot, Zoti në qiell e unë do t'ju ndihmoj. Ajo më një herë të mbush atë energjinë të shpirtit. Mirë, okay, kjo është pjesa e fjalëve të Rushdiut që Rushdiu dita bëj sepse e ka vetë vëmë tik këtë gjë. Mënyra se si i afrohet, se si i qaset pacientit e di sepse e kemi vite që njihemi me Rushdiun. Këtë pjesë e dim që është pjesa originale Rushdiu kjo, mënyra si i qas pacienti si. Pra, çaj ilaçe morën nga mua, të pyet Ariani. Unë dua të di, unë dua të di çfarë formulë të dha. Janë ato pikat magjike që i jep çdo pacienti, jo vetëm mua, po të gjithë pacientëve që i jep doktor Rushdiu. Ato pika që sjellë pastaj edhe në emisioni, sjell kështu ato. Shishet vogla. Shishet vogla. Ato pikat i njihni ju, zoti Çani, njihni ato shishet e vogla. I di se i ka sjell. I di ato janë magjike, po një sekond. Ti dha ty pikat, ti dha ty pra. Po, mu t'i dha ato pikat, më ndau terapin, si ti marrë në mëngjes, si ti marrë në mbrëmje. Krizë me kafe, krizë me kafe. Dhe përshdo mëngjes i raportoj edhe sot është 150 ditë që jam në kontakt me doktor Rushdiun. Hajde të kemi bashkë. Në përshdo mëngjes i deshëroj ati një mirë mëngjes, i tregoj vlerat vitalit mijat, i tregoj që ka bëj. Pren, një sekund, pren atë lutem. Të dha pikat. Të tha që ti edhësh një gotë me ujë. Po. Jo? Ja, thot vera, si e pije pika ti? Si e pije pika, se nuk besoj si e pije pika, si që jedhi me pasera në kohë, se në unë, apo jo? Me qaj. Po, ajo ne jemi të njerës të rritun, ne dujim si ti pijim pikat, për fmi të veqen është pak ma problematike, tek ne të rritun i të edhim si ti përdorim. Qartë. I përdorim me qaj. Po? I merë pikat ashtu si ti jep doktor Rushdiu dhe ajo është esenca asajna. Tani, përveç pikave, prenas, o mendoj që të ka thënë të bësh dhe gjërat tjera. Pikat një, po tjetër? Po janë ato terapit, ju lutem që doktor Rushdiu, që çdo mjek i ka sekretet veta, që i jep çdo pacientit. Po një sekund. Është ajo bërthama, është do njërës. Po një sekund, për shumë të tha lidhur me mënyrën se si ushqesh, të tha se ç'duhet të bësh? Po, ato të gjitha shkojnë të kombinume, janë pikat, janë mënyra ushqimit. Unë e kërkojsha prej kohë, e kërkojsha një mjek ashtu që të pregadit si të ushqesh më sandej, se kur doktor Rushdiu më tha mu që ti do të rish 22 ditë pa ngrënë, nuk ishte asgjë për mua e pa arrishme. Por ishte për mua ajo, total. Si do të shkojnë atë 22 ditëve? Pa buk fare. Si prenan, dë një 22 ditë pa ngrënë fare? 22 ditë nuk kam ngrënë asgjë, kam pas 2 litra qaj një ditë. Edhe pikat. Ajo e përditshmja ime. Pra, asgjë në gojë që kishte të bënte me përtypjen, vetëm lëngje. Po, lëngje, ujë, shë janë. Po ti... Ato qajna që din doktor Rushdiu ti preferon çdo pacienti. Tani një sekond, dhe kujdes, në këto lëngje dhe në këto qara, sheqeri në asgjë mënyrë jo. Jo. Sheqeri u shqimi kërësor i kanceri, do të. Kjo është ajo formula e doktor Rushdiut. Sheqernat duhet ti menjanojm nga jeta. A, bravo. Ato e shkatrojnë. Është ushqimi i preferuar i çdo kanceri. Tani një sekond. O, prena, ti si durove 22 ditë, lutem. Ma thua dot? Vetëm me çajra? Ajo forca,
e shpirtit, zoti Qarnia, e fort e shpirtit tim, ajo dëshira për jetë, ato zërat e familjarëve të mi, pra do të jesh vërtet në fund që ta durosh këtë pas. Si intencione jo, fillimisht. Ti se një pjesë më 17 intencione, tash e kanë bë, më mirë se pilota, si i thon pije pilotit. Kishte tension. Pilotit sa ka pas pilota. Po sigurisht se të duke bërë atë. Tensioni im, ju lutem, tensioni im ishte 160, 170, 180. Dhe tani sa është? Sot kam një tension, si më thot doktor Rushdiu, e tension pilot je, 190, 120. Se ma qosh do mjesë pra, për sa ka tension. Pra, 10.120 sot. E ka pilotë dhe që? 10.120 që 20.000 larti. Po, bra, po, e ka fix fare dhe që? Ta një sekundë. Mjeku që hodhi bluzën, thuj, mjeku që më thamë hodhi bluzën, e mjeku profesorit ma. E pra, mjeku Zizeran, që më tharë Rushdiu mua që hodhi bluzën, tha, këtë që t'ka bërë aji doktorin Shqipëri, tha, është e vërtet kjo që hodhi bluzën vërtet? Apo e... është, nuk është, ju lutem, nuk është mjek Zviceran, është mjek Shqiptar, është një profesor me renome evropian, e ligjerus, në dy fakultete. A, është një Shqiptar e jote? Me të. Ja, dy, është kjo Shqiptar e jote. A, dakord. Po qasë të rritet i ka aji? Qasë... Edhe unë i tham atina, ju lutem, më bëni një skaner të Melqis të shofim si është zhvilluar. Po? Melqia ime. Kur shefa i Melqin time, as që e regenerume, si kur e një fëmime 10 vjeqarë. A shu e thaj? Edhe habitemi të dytë, për një moment habitemi të dytë. Edhe a i thot, nuk i beson aparaturës, thot, do të vendos thot të kune, ta bëjmë krahasimin e dy Melqive, se diçka nuk është këtu në regullë. Qita. Hulli bluzën e. Çka po rrit? Çka po? Ku jeton? Jeton në Zyri apo në cilën pjesë Zvicrës jeton? Ku flitet gjermanisht apo? Unë jam në kanton të Bernit. A ku flitet gjermanisht? Po. O po na dëgjoj. Dëgjoj Ariani, pra nga skaneri i fundit që ke bërë te Mëlçia, Mëlçia jote nuk ka më asnjë gjendër, asnjë gjendër, asnjë mbas tumorale, zero. A she pastë fare se zero, ju lutem, unë kam bër edhe gjakun, kam bër vlerat laboratorike, çdo gjë është në rregull te unë. Po fali sekond. Nga momenti i takove Rushdiu që fillova terapinë, kur e bërë skanerin e fundit? Pra, sa ko u desh që ti të shikojë mëlçinë tënde të pastër? Pra, pa kancer? Skanerin e fundit që e kam bërë, që është vërtetuar, që mëlçia e ime është difuze, që janë 7 tumor mrenda, po? Ka qenë në 9 dorë me 24 9 dorë. Të vitit? Tash llogaritën 24 9 dorë. Të vitit kujt? Vitit kaluar? Vitin 22, vitit kaluar. Të vitit kaluar, po? Vitit kaluar. Po? Sot kemi fundin e majit. Jo, sot jemi fund qershorit. Tani jemi fund qershorit. Fund qershorit jemi. Skaner i im është bërë me 19-in. Vetëm datën të jem shumë e sinqert me juve. Jo, po të besoj, e ke skanerin atje. Skaner i imi është bërë me 26-it është bërë. Skaner i imi. Jo, jo, në maj, doktor Rushdin, maj ishat e ju, se unë jam këthy në fillim qëshorit për Zvicër. Pra, e ke bërë para 3 ditë skanin e fundit? Jo, kam më shumë, jo 3 ditë. 20 ishte para 3 ditë? Me 13-in e kam bërë skanin e fundit. Ka shumë, jo 3 ditë, ka shumë. Me 20-in e kam bërë laborin, ju lutem. Së kuptova gjë. A po kontrolat ashtë pra të gjitha? Kur për tani qëshor? Qa të kur e bërë që morën telefonu? 13 qëshor është bërë skaner i fundit. Para 10 ditësh. E pra 10 ditë, pra thashun 10 ditë para, thashun 10 ditë. Dhe nuk del asë një kancer atë i brëndat e mëlqia jote. Jo, kancer me është si bebe. Pra një sekund, do me thonë, me Rushdiun i takuar në nëntor vjetë apo jo? Jemi takuar me janar, terapinë kam filluar me 25 janar të këti ditë. Pra janar qëshor është terapia jote, prak. Prena sot, po ma thot, rezultatit që të ndonë nga janari në qëshor. Erdi, masë mërë, erdi prapë të 2-3 janë në Shqipëri të shikjo. Bashkë me burën vetë, thashme erdi me burën të shikjë vonë. Ta një sekundë, o prena, di gjojë, pra ti këtë, ti e vetë që e ke hequr lukurën të tënde, pra, u në kuptoj këti gjë. Po, ta një përshëmu që ti jenë këtë gjëndje, që tensioni të regullua, normal, sepse të gjitha këto i bërë Rushdiu, sigurisht që japin efekte pozitive gjithandej. Por rinë të kancer i mëlqisi, që normalisht ty së dhenat ma asin shpresë në Zvicër, thanë, të paliativi, pra të terminal, mbaroj, prena, sëshme është numur. Numur siguri, numur kështu sekuritet social, që anë. Numur siguri, e? Bukur. Tani sot ti, je bindur që nuk do të rikthehet më kjo kancer në mëlqi? Ndëgjoni. Më thuaj. Për mua është masë e sigurt se në trupin tim nuk është një qelizë e kancerit.
ndoshta ne nuk e dim si e kemi fatin, ndoshta nesër unë do të vdes, po prej kancerit mëlqis jo. Jo, unë flas për kancerin e mëlqis, tani do më thënë. Ti kur je futur në skaner, mëlqia ime është e regjeneruar si asnjë mëlqi tjetër. Pra duket... pra prena ti sot na deklaron këtu që ke bërë një kontroll total të trupit tënd dhe nuk ke asnjë metastazë. Nuk kam, ju lutem, asnjë metastazë, nuk vret në skaner asnjë metastazë, nuk vret në gjak asnjë metastazë. Pra Rushdi, më në fund, do fuash tani, ore, rasti, rasti nuk i një gjanë, prena është me fatë. Ja, ai mjeku do vitë Shqipëri, ka thonë, do vitë takoj muaj, do vitë mjeku. Ja, thot, vetë prena, ka thonë. Mjeku do të vinë në studio, bla. Fije për, do vinë prena bashkë, do vinë bashkë në prena. Tani Rushdi, t'i gjoja. Tani unë i kuptoj rëndësisë madhe që i jepti detoxit. Se detox duke si një fjalë banale. Pyte, me kafe, klizma me kafet. Klizma. Kafe e bën mërçin, e bën në personë, me kafe. Klizman, po me kafe. Po pse duhet për me kafe? Ajo hap rrugët bilare, kafeja. Tezore trash. Kafeina. Ajo e bën mëlçin të fluturon për herë kur e bën atë. Ti jep energji, pastron po mëlçin. Po shihet ka klizma në zonën e trash me mëlçin. Po është aty rrugët bilare aty hapen, do aty komunikon me mëlçin, me prostatën. Çdo gjë vjen nga zona trash, një zonë e pastë me shi shëron komplet trupin. Pra, prena nuk ka marr vetëm pikat nga goja. Ka marr shumë gjona, thash kanceri si një gradacel, nuk është në shtëpi. Më flak shumë zart fikse, shkoj me shumë zart fikse. Kë shumë që psikologji se ajo gjatë kohës si fillon terapinë i thaj mjeku. Kjo kjo krasi me zjarr fikse të shpejtë. I thaj mjeku ti e numër sigurimi tha. Edhe doja 4 orë me prun niveli që i thashu. E kam dubi sot. Prena i thash ti e di që ti dhe unë jemi pellask, e di ai mjeku që ne jemi pellask. Ti futesh nga këto pastaj mos, po te këto pse. Apo jo prena, moment. Po te pellazë pse futesh? Po po po, i di. Më kujtohesh çdo gjë, çdo bisedë, më kujtohesh. Kjo mund duket e tepër kjo prena, po hajde, mbase funksiononte një smur që s'kam shpresë për jetën, po me pellazë pse futesh te pellazë, do rushdi. Mjeku e ulin tok për këtë, tha që ti mos u merr me asgjë, tha ti e numër sigurimi, je vdek me tha. Po ti pse u futet te pellazë, rushdi? Po ta ngrepa smurin, ta ngre. Ah, pra duhet ta di. Mjafto të ngri. Për të dhënë kurorë. Edhe edhe pritë hoxha thotë, po gënje për të mirë. Pra gënje për të shpëtuar për ta. Pra për të motivuar, nuk ka rëndësi ç'bëj, mund të vrasim, mjafton që të shpëtojmë. Po pra, dhe hoxha e pritë prifte thotë që ç'ishte kjo i thash? Një gënjesh të thotash e mirë kur vlen për diçka të mirë. O prana. Urdo. Do ta ndjek dhe unë rastin tënd. Do lidhemi prap pas a do lidhemi prap prana nga shtatori? Po do të vi nga shtatori në Shqipëri bashkë me Bardhin. Do vi. A mirë, atëra doktor Rushdi. Në çfarë do vish në studio po do të bjerë skanerin. Skanerin? Skanerin tjetër, do bësh një skaner ti shtator apo jo? Kur do ta bësh skanerin? Atë më pari duhet ta bisedoj me doktor Rushdiun. Si më thot doktor Rushdiun? Ha, mësh, kur do të skanë, bëhet ka shpenzane, skanë jesh. Skanë zbet ka shpenzane se ka rrezë. Jo, ka shumë dokumenta, ajo tregon vetë, skanë ave për rrena. Jo, po si ta marrin veshin që nuk ka asnjë rikthim mbrapa. Dhe herë, ajo e tonë veshë në Zvicër, ku është maja e mjekësisë tëra, që elektronike të shefë shdoj gjonë veshë me frekuensa, me aparatura. Po pra. Po prena di që unë kam dy aparatura nga më modernë në botë, që janë sekret ato. E di prena? Pyte i prena në herë? Si e futa në aparatë e mi unë, prena. Sa thash unë dolje re? Aparatën e frekuenca, e fusë në aparat, ku finë vesht, ajdi ta bëjtë ty. Se që është një Violeta Geca që mërë në telefon, mos është e kjo një pacientë e jote? Se më dani nga WhatsApp, më dani numrat. Ku të gjohë, mos, u shi me nuk i me me mërë. Mirat, pike mira atje, po po. Ta shi, kam i qimit mesaj. Po shumë. Ju përshëndes, dorim kontakt, dorim kontakt, janë shumë i gëzuar për ty. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Përshëndetje doktor Rushdi, gjithëve. Falë bardhë. Dhe kur të vish në Shqipëri, me kismet jemi gjallë, se me gjithë këto kancera i vin vërdall, prena. Prandaj jo më kotë kemi atje në ekran. Ja do bëhet profesorin tuaj, do vin takoj mua. Organizojmë kur të vi prena në Shqipëri. Prena kur kalon të vijë profesori ai. Po nëse mo tani kur kalon tash kur kalon. Unë misionin e mbyll javës tjetër të tjerë që shoh. Jo, sa sa do vinë shtator. Po kori gush nuk jam shtator. Duhet bisedojmë se ne kemi ordinancën këtu private. Ajo funksionon nonstop, ne duhet ti përshtatemi me pacienta kur të vim. Pa më rast prena. Unë e sigurt jam që jam shtator në Shqipëri. Prena do lidhemi, e rëndësishme është jemi gjallë. Ajo është e rëndësishme, si pellazg do të jemi gjallë. Ai kam bërë pellazgët, e shikoni ikën prana, ikën mirë pafshim. I kam bërë sa i mafshi, si ka mundësi më burr. Ë? Çfarë nuk i thua pacientit kur është keq, ë? O ti ta çon te pellazgët o plan. Jo, ata e marr morën, sa çoj. Si thua pellaz, si thua, o prena ti di që kemi qenë Helen, pse ja thua këto? Po, bë, gjë. Kjo ç'ishte i thash. Gjithë pellazgët, gjithë planetit pellazgët, gjithë tash.
këtë investitorin, filloi kjo partia demokratike Hunda, da. Edhe i thanë, s'kemi ç'a bëjmë. Edhe i thanë, vi fillon palativ, investit, fillon që... Po, ma thë njërë të pse përse... Jo, pa vash, pa vash. Moment të ashti kjo investit, unë tonë, kërë të kemoj, pa besushme, e pa besushme investit, që unë të shëroj isha. Më kuptonë, se kuptonë dhe kjo. I thash, unë t'jap garanci, të shëroj me garanci, e thash, po të kesh pamin e kësaj rëpara, pamin të ashti, nuk ka si një gjashmëri. Kishte faqe dhe puqe. Kuqe, është energjike, rrugë ditë në kom dhe shi, po nërë një ditë në veshi. Primo, orë ushdi, nuk e frikë vla që pas tyre, po themi eksplorimeve të papara dhe sukseseve të papara, si përshumë me rasin e prenës, nuk e frikë vla se mozi në ufo të mani dhe të qojnë diku tjetër, sepse... E disi thaj, ja, ku vjerën tjetër, do të thot ajo. Do të orë tha, merë dhe i mjeku docenta dhe më thamë vesh, kujdes me talje mos të vrasin, tha. U këtu jam kur duhet më vrasin, s'ka në gjë. Jo të vrasin, vla, jo, unë të të mani për të shuar diku tjetër. Në një laborator, vla, orë ushdi. O, qa, të marë sekretin, orë ushdi. Në, qa sekretin, për, ata dimë shumë se mua, ata si për janë... Po ti thua, ata nuk e bëjnë se s'kanë interes. Ata kanë aparatura me frekuenta, fuzin së murin dhe shërën brenda dy orëve. Ata si për. Se se bëjnë? Për nuk të shërën ty e mua, ata në popull dele, vla. Ata mërë dhe mërë me elitën. Pra ne e mishë për top, ushdi. Mishë për top. Ishte rushdi me tari, zënë azotrin, që më ka dhënë fjallën të jetë dhe javës tjetër në këtë emision, e përshëndesi me muzikë dhe me duatrokitje. Autoademi në plakë se në stjelë dhe në qënë makina gjithandej me këto dy numra celulari ka Autoademi, një dyqan të Selvia dhe një të e Komune Parisit, është Autoademi, është partneri emisionit tim prej vitesh. Kujdes, me makinat Autoademit ne vim vërdal sa që kemi punë, një vetëm unë dhe stafi, por edhe ftuarit e mi, për të ardhe për të ikur nga kjo emision. Shënoni këto numra se duhen pjesë këmbimit makinave. Pse do thoni ju pjesë këmbimi Arjan? Po se ka shumë nga ju që s'kanë mundësi të blejnë gjithmonë makina të reja. Atëherë çfarë bëni? Mirëmbani makinat që keni. Po për të mbajtur, mos blini gjëra kinezërira, në kuptimin gjëra të lira. Blini gjëra tamam me standarde europiane. Autoademi ka të gjitha pjesët e këmbimit. Faleminderit Autoademi. Dhe për ta mbyllur këtë emision zonja zotrinj, Mr. Elvis është sonte në fakt jo për të lodhur shumë, po thjesht për të kaluar një mesazh. Ka bërë një klip, një këngë, me titullin Stop. Para se të shohim klipin, Mr. Elvis do na shpjegojë me dy fjalë, dhe pastaj do e lë të lirë, sepse nesër ikën në punë herët, Mr. Elvis na shpjegoi me dy fjalë, para se të shohim këtë këngë dhe këtë klip, cili është mesazhi që ti përçon si reper i kombinatit që je. Atëherë, është duke parë këtë industrinë e muzikës, këtë lumë kështu. Kur thua industrinë e muzikës, e fjalën për gjithë industrinë e gjithë muzikave apo të hip-hopit? Për sa i përket më shumë po, ke rapin. Te rapi rim. Rapi më shumë. A? Tekstet janë për të dëshiruar, as i lloj mesazhi më thon. Lëm për të dëshiruar. Për të dëshiruar. A? Thjesht vetëm për cilin banalitet, vulgaritet. A? Gjëra që ndikojnë negativisht tek minorenët, adoleshentët. Sigurisht. Gjërat që i shohim përditë jetën. Tmer, pra përdorim ka të manë vulgaritet, pra nuk ka... Nuk ka i mesaj, nuk ka i diçka pozitive në përtekstet dhe këtë në trive. Ore, gjithmonë, unë si njeri që nuk është se jam në një apasionuar i mafë i hip-hopit dhe i rapit, sigurisht që dhe digjere, di e dikti gjithë dhe herpasere më futë, se i themë, digjere dhe aman të lutem më je pak motivim më futë, herpasere Eminemin, sepse unë nuk e ditë qytërisht, sepse kam betur atje. Unë nuk di anglisht. Ky Eminemi, më vlar, pse kam betur dhe vazhdo të konzerohet si një legjendë, dhe pse që nga kohë e ti kanë dalë reper të tjerë, se kërë ishë ndërkomtar me një të famshëm e këshu, Eminemi tani që jetë old fashion, është i vjetër. Amerika është tjetër që... Po pra, qarë kanë ata? Qarë kanë ata? Ata e për cilin gjithë problematikat që, si do mos Eminemi, duke fillu nga vetja, e deri tek problematikat dash politike, sociale... Dhe tekstet e tyre, historit e tyre nuk janë vulgare. Bravo, i kanë mesajin brënda. Edhe kur e ka vulgaritetin brënda... E ka një kontekst. E ka, sepse ka qenë është realiteti brënda saj. Dersa këtu është fake. Kurse këtu kur thoti brënda, është fake. Po si ka mundësi pra që këta... Shetë qdo gjë që është... Si ka mundësi, Mr. Elvis, ti që nuk punon, se thua është ti që nuk jeton me muzikën, se ti ke pun tjetër, ti muzikën e ke pasion. Jo, muzikën e ka më shumë pasion. Po pra, edhe me rapin. Si ka mundësi atëre që... Apo, si gjithë në këtë vënd që është fake, ti thua edhe rapi në përgjithsi është fake, dhe edhe pse ecën. Sot, për shumë, njerëzi që bëjnë rap dhe që janë më të paguarit,
në tekste të tyre ka vulgaritet pa parë. Nëse si ka mundi funksionon? Kjo ecën me kohën normalisht, por ka artist shumë të mirë, por problemi është që duhet t'japin mesazhe pak pozitive, mos dikojnë mesazhe pozitive çdo më thon. Po gjëra pozitive në kuptimin edhe tek lirikat, tek shkrujtmet. Na? Ka mesazhe shumë të bukura që mund të përcjellim, pavarësisht se ndoshta nuk shet, nuk është komercial ai tekst, kupton? Kemi shumë gjëra për të thënë. Jo për të thënë për armën, për kapuçin, për makinat, për shumë gjëra që këta zonish që kanë o me armë, o me kapuç, o me makina. Po normalisht i ke shumë mirë. Të merr. A kupton? Çdo gjë. Edhe është vetëm atë rrotullohet atje. Po ti shikosh janë të gjithë të njëjtë. Ndërsa diferenca jote me këtë kategori që është. Unë jam më superiori, kupton? Jo, diferenca cila është? Cili është ndryshimi? Pse ti nuk bën këtë lloj? Ndryshimi jo imi, por i gjeneratës time që ka përcjell muzikën rap. A? Është ndryshim shumë i madh, sepse ne kemi bën muzikë shpirti, muzikë pasioni. Kemi sjell atë që këta sot nuk e sjellin dot. Janë shumë cekët për sa i përket teksteve lirike atë. Edhe përcjellën mesazheve. Kurse ne kemi qenë shumë original, ne si zor të vi. Nëse ndoshta ne jemi çik më të vjetër ndoshta në kuptimin se këta. Ti thua ti rife moshë me brezin? Jo, unë se ndjej vetën. Por është çdo gjë është për dëshiruar, kupton? Nuk është se dëgjoj shumë muzikë shqip. Edhe po thuj se nuk është se dëgjoj fare. Për sa i përket muzikës së por. Kush është periodi i preferuar nga të huajt po flas? Nga tujt, unë sa po vuna Eminemin. Po, përveç Eminemit. Tjetër, mund të veçoj Rakim. Rakim, po. Rakim, është i vjetër, është old school. Po. Po ke Dr. Dre. Po. Është producent. A? Dre, ke Snoop Dogg, ke Ice Cube. Po Drake-un? Drake-un nuk është se është ke preferencat e mija. A. Jam shumë ke këto gjeneratës vjetër. Dre, Snoop, Eminem, Ice Cube. Snoop Doggy Dogg. Snoop Doggy Dogg. Sa bukur e ka atë Snoop Doggy Dogg, sa bukur. Di, i mbamën të fjallit që ke bërvet, të kjo i do t'i gjëmë tani? Po normal. Dhe mi thua është para se letu të plasi? Atere, mund të dhe mi pjesë. Mora me shkrujt, repi nuk është i sigurt, repi nuk është më si tje, repi t'ju frimën i asut. Tu, kushini ju, me përfajsu, i popin shqiptar ju me degeneru, a keni menu ju, s'keni menu ju, hishtë po menoni se në kokë s'keni tru, a vash, kur flisni ju, a vash, ju ka bua shashit gjive, trut, lavash, kujdes me fjallori, mos bëni dhe horin, se në rjetë sociale, fëmijet ju shojnë, stop, i popi ju, usos, mora mikrofonin i gjithë, me rep me katranos, gjithë reperat, gjithë bëjnë hiten, me tekste pera, me prodhimja shqitje, goje, prish, komplete, pist, si me shku në hale, po ju vjenë ere flisht. Është i math, ej, DJ, ej, Mr. Elvis është i math. Është një pjesë. Bravo, Mr. Elvis, shikoni tani, e, ti e dishtë duhet të thuash. Ledio, lutëm. Shioni, Mr. Elvisin, shioni. Lezeshëm i servis. E, duhet këtë të gjithë dhe që të mbëndu të emision me Sotini dhe me Leonardin. Me Leonardin, po. Por, duhet të kujtoj, ledu të nëzjeri në ekran, WhatsApp në 068-20-02-68. Qa ka ndodhu, pse son të me këmish të bardhë dhe me pak mjekër të bardhë? Ora në këto omete i po flasim, sa po ka galuar 2 minuta pas 5 nate. Kam në studio Sotish Qiriaqin. Falenderit. Maratonomakun e math 70 7 vjeç u bëre? 27. Jo, s'ka mundësi plan. Mister 007. U bëre 77? Vje keq. Dhe Leonard Pjeqi? Leonard 47. 47, imagino. 28 në sotir. 29 vjetë miri. Po, është miku im më i mirë që kam. Dhe ju sa po jeni këthyje sotir, kujdes, ke vjetë pak minuta në dispozicion. Shumë interesante, naturisht. Me ftesë... Sa po jeni këthyje nga një maraton që keni bërë në Dhrovja, më duke? Jo, në sotir. Pra në fshati me emri tënë, sotit Gjirokastër. Ishte spektakolare, ishte një ftesë
nëpërmjet Maraton Albanisë. A? Një grup i madh nga Maraton Albania rreth 40 veta. Legët ndërkohë që dërgoni imazhin? Plus ishin atlet edhe nga vendet e tjera. Dominonin. Ku Sotir? Ku bën? Sotira është një fshat i fundit fare i Dropullit. A? Është një fshat i cili është futur në një umner. Nu, Isatet, dhe ajo që ishte interesante, që po shikoni këtu, ky është gjithë grupi që kemi vrapu. Aty ne shkum si ambasador të vrapimit, si njerëz të qytetruar, të paqes. Dhe ato njerëz aty të gjithë që ishin tashmë sotire e braktisur, me vetëm 30 banor aty, por me shtëpi karakteristike. I ftuar nga një djalë i ri, Jani Kalenja. Natyrisht ishte gjithë iniciativa e Nardit e Maraton Albanisë. Ne shkum aty vrapum në mal 3 km, 5 km dhe 17 km. Në mal? Në mal. Ishte malore komplet. Në malore. Malore. Edhe ishte një garë shumë e bukur. Ja, një sekundë sotir. Olonar, po pse në sotir? Shiko, sotir, unë i përkas minoritetit grek, origina ime është nga i fshat diku aty afër, Sopiku, nga Dropulli Sipër. Nga Sopiku, po, nga Dropulli Sipër. Dhe kemi lidhje... Dhe sotira i përket Dropulli poshtë, më duket, po. Dropulli Sipër, me sotira. Jo, sotira, nuk është e Sipër me. I Sipër me, është sotira. Dani, një sekundë, sotira, më falë, e kalon kthesë në ku merë për Saran? Sa, jo, për e kalon atë, shke kthesë sa kalon për në Kakavi, për në Dogan, dhe është një rrugë që të qonë fshatin sot tjerë. A, dakor, e kalon dhe edhe pjesën e... Devichanin, kalon jo, fshatin. Devichanin është të shpillim o burë. Shatë i fund fare. Shatë i funi. Kjo është afër Kakavijës? Po, afër Kakavijës. Në Lugin atë. Në Lugin. Po, edhe? Kalon dhe një prua si shteti. Ne kemi lidhje, sepse ky është edicioni i dytë që zhvillohet në Sotir. Kemi qenë në edicionin e parë, ku me ftesë nga organizatorët e Morgana Drasis, që do të thotë Morgana në aksion, sepse Sotira për hir të vërtetës është në një ndër 100 fshatra turistik shqiptar, që vlen të promovohet, dhe me shumë punë, me shumë sakrifisa, këto kanë organizuar dhe një vrapim malor, 3, 5 dhe 17 km, ku me ftesë të veçan nga miqtë tanë, është edhe Maraton Albania. Nga miqtë tuaj, ku janë? Aty janë shumë djemë që janë të asaj zone, si Jani Kalenja. Kristo Naci. Jani Kalenja. Vlaj Vasil Naci. A, Kristo organizon këtë? Kristo, janë një grup mishë shokësh. Po financiarisht është Kristo që po e qenë. Janë një grup shokësh, të gjithë. Po Kristo vetë vrapon Kristo? Vrapon, është një vrapusit më të mirë që kemi këtu në Shqipëri. Por në disiplinat e garave të gjata, maratona dhe ultramaratona. Kristo që se në shikon? Nuk e dhja që vrapoj e plak, bravo. E përshëndesim, sepse kjo kompani e Kichos është promotor. Ose i thonë shkurt Kiço ju Kristo. Kiço, po, Kristo. E do sportin dhe është një nga promotorët e çdo aktiviteti sportiv të maratonave që zhvillohen në Shqipëri. Sepse Vasil Naçi, si tregtar i njohur që është biznesmen i njohur, presidenti. Prit një sekond. Janë nga Kakavia to. Sa vëllezër kanë janë ata? Është Vasili një vëllezër. Vasili dhe Kristo. Edhe Kiço tjetër. Po. Edhe të paktën kanë edhe një motor. Kanë një motor, po thonë vëllezër janë dy. Po, edhe? Të gjithë djemë të asaj zone dhe japin kontributin maksimal, jo vetëm financiarisht, por dhe duke punuar dhe fizikisht atje me një thjesësi. Shumë interesant. Dikush bënte kafen, dikush jepte numrat, dikush vendoste medalje, dikush me këta. Që garë moderne. Po të shikosh në jetën e përdishme, këto gjigant të biznesit shqiptar, ati ishin këthyrë në vullnetar, që bënin me pasion dhe dashuri, një punë fantastike të vullnetarëve. Po Vasili vetë nuk erdhi. Vasili këtë radhë nuk ka qenë, kurse edicionin e kaluar, gjithë rastin ta përshëndes, ka qenë me gjithë bashkëshortet e vetë, zonja Marta dhe Gabriel. Por unë gjithë kuptoj, një sekondë tani, se pas sa nuk kemi kohë të flasë Leonardi ose ti, prandaj, me që vjen Leonardi japim rëndësi dhe Leonardi. Se në Leonardi është presidenti i kësaj. Është sekretar organizativ. Sekretar kush është? I Maraton Albanisë. Është Dashamir Çali, i cili ndodhet në. Se kemi Dashamirin. Do të vi. Se kemi një garë shumë interesante. Me 29 korik është garë Enkelana Maraton, gjysë maraton e natës. Në nga organizatorët e një garë fantastike. Do të verë të zëtuat të komi shtatorë bashkë me kismet jemi gjallë. Po, Leonard, në Sotir, vla, ku vrapuat ku fuan malore? Që rrugë janë ato? Shiko, ne kemi... Nuk janë rrugë asfalti. Për i të vërtetës, këtë vit kishë ndryshuar të shumë. Jo, shteg malore. Shteg malore. Në ndryshim nga viti kaluar, këtë vit ishte përzjedhur një shteg edhe me i bugur dhe ne kemi kaluar në kreshtën e malit Murgan, në majën e majës,
dhe kemi prekur të dy flamurit ku ndahet Shqipëria me Greqinë dhe kemi edhe foto, nuk e di ai se pika kufitare atje. Pika kufitare piramida e dikushme ku ndahet kufiri me Shqipërinë dhe Greqinë. Është bërë respekt i madh. Aty ne kemi kaluar, kemi vrapuar dhe kisha edhe fatin e madh. Ne kemi atë foto ku është pika doganore. Jo vrapuar me ambasadorin, është pika kufitare. Jo, është tashmë atje është piramidë sepse pikë doganore. Jo doganore, tash gabimun, është pika kufitare. Ledio, jo që shumë shpejt është foto. Është dikur piramida që ndante të dy shtetet, Shqipërinë me Greqinë. Dhe ne aty kemi. Ku është cilin mal është? Malin Murgan. Murgan. Po sa cila është përsia e malit? Ishte 1300 metra dizniveli mbi lartësi mbi nivelin e detit. Këto janë të gjithë çani. Jo, sekonda shumë se gjen foton pra. Çani, Nardo. Çani, këto janë të gjithë. Ku e ke foton e pikës ku e ku? Duhet të jetë diku. Ne dërguar atje me dy flamurët, një grek, një shqiptar, ku aty kanë kaluar gjithë prapuesit. E ka kam çu? Jo, po se kanë lidhje. Jamë kanë lidhje. Ka të Nardi. Kemi kaluar gjithë vrapuesit e distancës 17 km, kam vrapuar ke kjo kresht fantastike, duke përshkuar 17 km dhe ishe edhe rast unikal që i pranishëm ishe dhe ambasadori i Ukrainës, Zoti Vladimir, i cili unë kisha fati dhe nderin të shoqëroja hap mas hapi nga fillimi dhe në përfundim, i cili bëri një shtek dhe një vrapim për moshën dhe për atë fantastik. Sepse ishte një garë që ishte një niveli të vështirësisë mbi mesatare. Në 1300 metra lartësi mbi nivelin e detit. Po, terreni ishte i vështirë. Pjesia shkonte deri në 40-45 gradë. Tyto. Kështu që edhe terreni ishte me gurë të lëvizshëm, duhet të shumë kujdes. 17 km ishte e gjatë. Vajt jardhje. Në total. Në total sepse ishte një cirkull. Pra, gjithëshit pasaj zbrisit atë. Po, ngjitëm në Malore. Po edhe ato rrugat dëgjoj. Rrugat duhet zgjetur pak se nuk mund të. Ishte shumë e bukur, çani, me kë malin. Sot i thot në mes shkëmbive pra. Jo, shikoj mes maleve. Vrapimet në Malore zhvillohen gjithmonë në mal. Po rrugë jam dakord me ti. Ja shtigit, si i themin e rrugit, rrugë të dhive. Ja, ja, shikoj sot i atë ishte një shteg. Pra, me univers sot i. Ishte një punuar, do, kishte punuar. I punuar dhe i përzgjedhur me shumë kujdes dhe duke qenë mes mes imazheve dhe pranjeve. Pasti ikte këmba, pasti ikte kyç i këmbës shumë. Kishte segmente të tilla që duhej shumë kujdes, po aty vrapuesit e ndalojnë vrapimin dhe fillojnë. Sa do të ishin tani tani do të hapësh 140 atëre. Për t'i dhënë një jo, mash, po një kompliment asaj krajine e cila në fakt konsiderohet si hapësirë. Aty janë njerëz të shquar, të mirë, që kanë punuar, kanë luftuar, kanë mësuar gjuhën shqipe, kanë mësuar kanë dhe greqishtën e tyre, dhe aty u bë një garë shumë e bukur, një pritje madhështore dhe ishte problemi i më interesant është. Tani kur ta shohim këtë, do t'rregoj Ledio. Problemi kur ka kamerë, t'rregoj no, kamerës po. Problemi më interesant. Ledio kapet e kamerat të seurit. Problemi ato është pika e fundit. Ktu është problemi interesant sepse të gjithë ato njerëz që ishin aty, patën fatin e madh që të mblidheshin atë natë aty, të gëzonin edhe të shikonin të nesër një garë spektakolare të ardhur nga qunet e Tiranës që ishim ne me autobus, na pritëm në mënyrë të përsosur. Më duhet të theksoj që respekti për mua ishte jashtëzakonshëm sepse ishte vrapuesi më i vjetër. Ishte vrapuesi më i vjetër, 77 vjeçar. Dhe ato mbonin respekt jashtëzakonshëm, ishte edhe ambasadora jonë që është ambasadora greke në Tiranë, ishin personalitete, u respektuam, Maratona Albane bëri një figurë të mirë. 140 vrapues nga gjithë Shqipëria dhe nga Greqia bën një ringjallën dhe herë një fshat i cili për fat të keq siç është gjithë historia shqiptare që njerëzit janë largu, ato u mblodhën atë natë aty dhe bën një garë të mrekullueshme. Sotir, sotir. Kjo ishte një garë simbol, po. Për ta mbyllur të lutem. Ti ke sjell shumë gjëra atje. Jo, po ti them çfarë do, s'ka jo. Të janë të gjithë me nga qinxore atje dhe po vikë. Do të them, po do të them. Atëre, jo, ti tregoj, mos i thuaj tregoj çka janë. Ta thosë, atëre. Në 6 korrik të para 2 vjetëve ku unë bëra një garë me Leonardin për bashkëshorten time, që nga korriku i vitit i 2 vjet përpara deri tash që po flasim, të gjitha medale që unë nuk u sopita, nuk u frenova dhe vazhdoj të vrapoj për idealin e Çepaslorit. Çepaslorit, nuk i ketë gjithë këtu. Kjo është shkëmbi i Murganës në Sotir. Shkëmbi i malit atë që marrin tani bravo. Këtë ka marr vjet. Kjo është si vjet. Dhe kjo është një kup që ma dhanë si është në gjuhë greke, po ma dhanë si vrapus shqiptar i moshës më të vjetër, 77 vjeçar, i cili vazhdon të vrapoj dhe më jepet rasti në këtë studio që gjithmonë kemi fol. Kemi një lajm të mirë, kemi një garë ndërkombëtare të nivelit evropian, është në
maraton e natës në Pogradec, për cilin nardi do thot dy lavë. Atë e qani? Ja, shive nardë qani. Kiko e kej. A, është kjo këtu po, perë. Na vjen mirë që si maraton Albania underuam dhe këtu në Sotir, po jo vetëm, por dhe në Gajanina, ku ishim një avë për para se të shkonim në Murgan, maraton Albania si bëhet një ftesë zyrtare, ku dhe aty morëm pjesë me rreth 15 antarë tonë që garuam një anin. Na vjen mirë dhe ndihemi krenarë sepse tashmë dhe ne jemi të pregatitur të organizojmë gara të një niveli europian, si kjo që do të zhvillojmë me datë 29 korik në Pogradec, gjysmë maratonën e certifikuar e Kelana. Natës kjo, e natës. Night maraton. Ma ke thënë ti maraton. Prandaj çani jemi krenar, të ftojmë çdo vrapues. Hajde bëj 10 kilometra. Në radhë parë ti urojmë dhe ditën sot olimpike botërore, sepse sot ka qenë dita olimpike botërore. Dhe të ftojmë të gjithë vrapuesit shqiptar, jo vetëm ata, po të ftojmë të gjithë njerëzit miqtë vet nga jashtë shtetit, të vijë ke maratonën e Kelana të vrapojmë. Sepse realisht do të dihen krenar me masat që ne po marrim këtë vit, të bëjmë diçka të bukur dhe të sjellim gjithë eksperiencën tonë, që tashmë kemi vite që vrapojmë gjithandej dhe kemi mbledhur më të mirat e më të mirave, ta sjellim Pogradecin e bukur. Po jo vetëm për maratonën për Ekelanën, por Pogradeci ka histori, Pogradeci është një qytet fantastik. Ledia ke projektorin? Dhe mund ta eksplorojnë jo vetëm për një ditë, por edhe për një javë. Prandaj i bëj thirrje nga zemra të gjithë sportistëve të vinë, sepse qyteti ato ditë do të jetë vetëm për ta, një qytet pa makina, bus liçenit për vrapuar në mbrëmje, në ndriçimin e miliona yjeve, saqë edhe hëna do t'i ketë zilia ditë ku do të vrapohet. Ka marru për Gjuli Tërsifi, për nesër ka qenë Leonardi, Leonardi, bravo Leonardi. Ne kemi të mirë shumë ashtu. Leonardo, Leonard Peço zonja do të vinë nga Sopiku me origjinë, është sekretari i Maraton Albania. Sotir, e një sekundë pjusin e Ledion kotë, janë bitu që nuk e kemi, do se kemi për gati, po Ledion, kemi gjë, e kemi gjë thuaje. Ata të famshme? E. Ajo, duhet? Na duhet. E kemi qani, kemi. Vërtet? Po. I është i mafle. Po Sotiri, Sotiri me atë tufën e medaljeve, a? Na kujton Sander Prosin. Te filmi? Falendere shumë, po se gjë. Ullë e shkojave. Ullë e shkojave. Edhe, tu të mësa dali në një Në Kaderus, në Jagot, në Vrasi. Jo, jo. Zbesoj, është teatr. E, teatr klasik. Nuk e Vrasi. E, teatr klasik. Flori, Flori, e shkura Flori. Shkura Flori, janë të gjithë medaljet cilët, jo, sepse njerëzit, o, Ledo, njerëzit thonë, ore, Sotiri vrapo, që boj. Sotiri, mos të rishë drejt. Po, po. Rikë shumë drejt, jo, mos të mështet. Sotiri vrapo. O, Sotiri, rikë shumë drejt. Po. A, është e momenti, po. Kujtes. Sotiri vrapo, një ka Sotiri të gjithë. Që janë i 500 sotë. Kujtes. Pyetja që vret për Sotir Qiriaqin. Sotir Qiriaqi, ti sonte mund të numërosh 77 vite nga jeta jote, Sotir. Shpresoj që dali zëri me jehon, se dyshe s'ka kuptim. Por pyetja ime është e thjeshtë, birim. Pas 100 ca maratonave që ke bërë deri tani, në moshën 77 vjeçare, Sotir, ti vazhdon akoma të vraposh minimumi 22 kilometra, minimumi 21 kilometra, maksimumi 42 kilometra. Po ke bërë 100 kilometra, Sotir Qiriaqi. Sotir Qiriaqi, në moshën 77 vjeçare, të vraposh akoma si shvrapon ti, Sotir. A nuk e frikë se mund të vdesësh direkt duke vrapua në maraton? Ne tashmë të vdekur jemi. Këtë e veqë të skajtë. Miqë! Pa pa shumë i malu. Takohemi të premte në arshme, dere atere. Ruani vetën toksor. Lironi Fred Beleri nga burgu. Një njeri pa fajshëm i futur nga policia në mënyrë të pa drejt, jashtë çdo lloj ligji, lirohen urgjent. Po ndërkohë, unë bëj thirrje të lirohen urgjent pengjet që mban Vučići në Serbi, tre policët kosovar. E, drejtësia duhet vënë në vend nga të gjitha anët ku shkelet.